Për herë të parë nuk është keq. Ndoshta Po, formës për herë të parë, për herë parë, si gati 4 orë e mirë je. Ti nuk e ka emrin mo kampion, e ka emrin Anjez. U kry. Se forma që ashtu. Po, të qitë, të qitë moshe. Si përfaqësisht, hala. Këto makina gjysëm të fërguara në 18 gradë, edhe tash hinë edhe një herë në furrë, përpunohen dy herë. Okej. Edhe një në mes. Perfekt. Veç pak të ma një të mirë. Për puna e... A, vra. Bukur, super është. Mos e nguc, mirë është. Tash e merr do biber, zi pak, jo shumë, sa për shije veç, është kampionja veç për shije. Top është, perfekt. Deri qitu je shku fenomenal. Ka bo shumë të vogël, po s'ka lidhje, kjo shija saj. Ben. Hajde ka dole, se kena, do me thonë, ti kërë që e ma në qësh, deri në qësh edhe e lëshon ka dole. Qa ashtu, ha bra, qa më sër? Për sa menon që mundet mu kry? Mu pjeka? Mu pjek. Një minut. Një minut? Po. Po dhe pse e ke menu që shumë? Po kom menu që po në më Jo, tjetër, po ma herët fola që atje, po s'ke këtu. Kallzëm kur të kthehet Anjeza. Do me thonë, për momentin jemi të e pjek me 470 gradë. Okej. Teknikisht. Tash që ndodhë, qërëm, e qojmë që është, e këqyrëm për funi që është. Që ke vetë fryet. Në tash pe bujmë edhe një për ty taman. Është, po, është picë ndryshe prej picave tjera. Është ti komplet ndryshe. A tash po ta bujmë një qysh do. E di që ju i bëni hala ma të mira se unë, po për herë të parë nuk është keq. Ndoshta Po, formës për herë të parë, për herë parë, si gati 4 orë e mirë je. A një të se ka edhe Do me pizza thonë, 4 orë, ndoshta. teknikisht sa pi bjen 730 ditë, 2 vjetë vujnë, ty të kanë metë edhe 729 ditë. Po Do të ta nxove anin ty tani. Jo, unë se bëj këtë punë, apo, kupton? Ama djemt. Hajde tash marrë një kampione. Ama kena me qitë me pakje që aty, apo? Okej. Nice është. Okej. Ama një pjatë. Që është rezultati i Anjezës. Ani s'është keq, me s'është keq. Kjo nuk e ka emrin mo kampion, e ka emrin Anjez. U kry. Se forma që ashtu. Zoti s'të jap krejt. Normale Okej. është. A, çka do të më po tash sa Tash normal. Me lënë qëto. Tash normal, që ndodhë, kur o bo pizza, e kemi kësaj ja qesim dy gjethe bazilit, ja qet, Okej. jo kështu, nuk, ben Ah. elegant, bukur, bellissima, pra, super, e merr pak vaj, edhe qet pak vaj rreth më rreth, kujdes, Mrana kënej. ku dush, ndash në kore, ndash në mes, ndash qysh dush te. Perfekt është.